Përshëndetje dhe mirë se erdhët në episodin e radhës të podcastit tonë. Në këtë episod kemi të ftuar Arlinda Shehu, menaxhere e projektit kultural. Arlinda, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Kënaqësi të të kem në këtë podcast sot. Përshëndetje Edia, faleminderit për ftesën. Atëherë, mund ta thuash si nisi fillimisht ideja për krijimin e këtij rrjeti? Unë po e filloj nga fillimi. Atëherë, unë drejtoj projektin kultural, i cili është një projekt 3 vjeçar që mbështetet financiarisht nga Bashkimi Evropian dhe zbatohet nga Qendra Kombëtare për Shërbime Komunitare dhe Qendra Artivista. Është një projekt që është i fokusuar në kulturën dhe trashëgiminë kulturore në Shqipëri. Dhe një nga synimet kryesore të tij ka qenë ngritja e një rrjeti të kulturës, që ne i kemi dhënë po prap emrin kultural, kultura shqiptare, dhe funksionimi i këtij rrjeti, funksionimi aktiv i këtij rrjeti. Si erdhi ideja? Ideja erdhi për shkak të nevojës. Nuk është se nuk ka pasur rrjete të mëparshme kulturore në Shqipëri, por kemi parë një mungesë angazhimi, mungesë funksionimi dhe menduam që do ishte mirë që të ngrihen një rrjet që funksiononte. Fatmirësisht projekti është 3 vjeçar, që do të thotë që na ka dhënë kohën e duhur për ta ngritur këtë rrjet dhe për ta ndjekur atë që të arrijë rezultatet e veta. Kështu që në gjithë pjesën e asaj që ne i quajmë kulturë dhe trashëgimi kulturore, më duhet të theksoj faktin që qeveria shqiptare ka dhënë një rëndësi goxha të madhe kulturës dhe trashëgimisë kulturore në Shqipëri të lidhur me turizmin. Ne kemi parë goxha nisma që janë bërë nga qeveria shqiptare, besoj edhe këtu në Elbasan është ndjer fakti që po bëhet projekti për rrjedhimin e kalas Elbasanit dhe mendojmë që është vërtet koha e duhur për shoqërinë shqiptare dhe veçanërisht shoqërinë civile për të ngritur zërin dhe për ta bërë mbrojtjen e trashëgimisë kulturore akoma më të fortë dhe për ta sjellë akoma më shumë në vëmendje përpara qeverisë dhe përpara komunitetit. Po çfarë vështirësish keni hasur gjatë këtij rrugtimi dhe çfarë hapash keni ndërmarrë për të pasur sukses? Vështirësitë janë të shumta, sidomos në vendin tonë, dhe për shkak të besimit të ulët që njerëzit kanë. Së pari, vështirësia qëndron në kuptueshmërinë e çfarë është kultura dhe çfarë është trashëgimia kulturore, si dhe në faktin që shumë shpesh njerëzit kulturën dhe trashëgiminë e shohin si një gjë dytësore në jetën e tyre dhe nuk japin vlerë. Dhe duke qenë se nuk japin vlerë, atëherë është më e vështirë që ta shohin si të rëndësishme dhe të angazhohen për të. Kështu që si fillim na është dashur shumë shpesh të shpjegojmë edhe pse është e rëndësishme kultura. Dhe prandaj kemi filluar të përdorim shumë shpesh edhe fjalën identitet. Kultura është ajo që na përbën. Ne jemi kulturë. Në fund të ditës duhet të mos harrojmë gjë që themi gjithmonë, që ajo çka na kanë dhënë prindrit, ajo që na ka përbërë dhe që na përbën ne sot si njerëz, është e gjitha kulturë. Kështu që prandaj ka një vlerë që nuk duhet të kalojë dytësore, por parësore për njerëzit. Nga ana tjetër, është mungesa e besimit që njerëzit kanë në rrjetet. Kanë dëgjuar shumë për rrjete, flasin për rrjete, bëhemi bashkë dhe nga ana tjetër shumë prej tyre janë të zgënjur. Dhe për rrjetë janë më skeptik për t'u bashkuar një rrjeti i cili thotë që po ne do ecim përpara dhe do mbrojmë trashëgiminë kulturore. Shumë shpesh njerëzit duan të shohin rezultate ose duan të ndjejnë diçka që ata i prek që t'i bashkohen një rrjeti. Kështu që fillimisht vështirësia e parë ishte për t'i dhënë aktorëve të caktuar besueshmërinë që ajo çka ne po bëjmë është diçka që ka vlerë dhe është diçka që ka ndikim në jetën e tyre. Aktualisht rrjeti kultural ka gati 20 organizata që janë bashkuar, organizata të shoqërisë civile që kanë fokus trashëgiminë kulturore dhe kulturën në Shqipëri, por gjithashtu janë bashkuar edhe artistë dhe biznese. Që kjo është një gjë që ne e quajmë shumë të mirë në fakt. Jemi munduar që të kemi një bashkëpunim dhe ka qenë goxha i mirë edhe me median dhe me gazetarët. Dhe kemi punuar goxha në qasjen që kemi përdorur që gazetarët ta shohin se sa e vlefshme është pjesa e trashëgimisë kulturore, sepse në fund të ditës media është ajo që edukon publikun në një formë apo në një tjetër. Dikur e bënte televizioni, sot televizioni më pak, sot mediat online dhe mediat dhe rrjetet sociale janë pjesë shumë e rëndësishme e edukimit të publikut.
Kështu që siç e thash, vështirësitë kanë qenë të mëdha, por le të themi që në vitin e parë, sepse një vit tashmë ka që është krijuar rrjeti, në vitin e parë, fakti që janë bashkuar kaq shumë organizata mund të quhet i suksesshëm në objektivat që ka pasur për këtë vit. Cilat janë disa nga çështjet më të rëndësishme që keni trajtuar dhe çfarë planifikoni për të ardhmen? Gjatë vitit të kaluar, Ministria e Drejtësisë hapi konsultimin publik për rishikimin e kodit penal. Si rrjet kultural, bashkë me ekspertët ligjor dhe kulturor që ne kemi kontraktuar, u përqendruam pikërisht tek mbrojtja e trashëgimisë kulturore. Unë kam përmendur dhe më parë dhe po e përmend sërish, kodi penal është le të themi strukturë parandaluese për krimet. Kështu që ne pam shumë të rëndësishme që nëse ligji thotë që duhet mbrohet trashëgimia kulturore, atëherë çfarë thot ligji duhet të jetë e parashikuar në kodin penal. Pse? Është shumë shpesh ky debati dhe mendoj që është pak gabim forma se si ne e logjikojmë. Sepse të gjithë thonë, po ne i kemi ligjet, por nuk zbatohen. Në fakt nuk është aq e vërtetë kjo gjë. Për shembull, ne kemi marrë rastin e gërmimeve jo të ligjshme. Në qoftë se në konventën e Nikosias, e cila ku bazohen shtetet për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore, gërmimet e paligjshme janë në nen të veçantë, në Shqipëri nuk janë të parashikuara në kodin penal. Dhe nëse nuk janë të parashikuara në kodin penal, do të thotë që në momentin që ndodh një veprim i tillë, atëherë ai person nuk mund të dënohet ose do dënohet me diçka tjetër. Por është tjetër nëse ty të dënojnë fiks për veprën që ke bërë dhe është tjetër nëse i përafrohet një vepër penale krahasuar me atë çka ti ke bërë vërtet. Kështu që prej shtatorit të vitit të kaluar dhe deri në dhjetor kur ishin konsultimet publike, ne kemi marrë pjesë edhe në konsultimin me Ministrinë e Drejtësisë, ne kemi paraqitur pretendimet tona që e para të rritet ndëshkimi për ata që dëmtojnë trashëgimin kulturor. Çka do të thotë, nëse është parashikuar vetëm burg ose vetëm gjob, ne kemi kërkuar që burgu dhe gjoba të bashkëshoqërojnë njëra tjetrën. Pse? Sepse në rast se ne themi që një individ ka shkatruar një urë, ose ka shkatruar një objekt të trashëgimisë kulturore, ose e ka vjedhur, dhe në nenin penal thuhet dënim me gjob ose me burg, atëherë kjo lihet goxha e hapur, në sensin që ai mund të dënohet me burg, por pastaj kush merr përsipër për dëmin që i është shkaktuar, atëherë patjetër dënimi me burg duhet të shoqërohet me një dënim me gjob. Dhe në fakt ne kemi kërkuar një dënim goxha të lartë me gjob që të shkojë deri në 5 milion lekë. Dhe po flasim për të reja. Kjo është pikërisht për të kuptuar se sa e rëndësishme është trashëgimia kulturore, sepse nuk është një gjë që ti e dëmton dhe ajo kthehet, është një gjë që ti e dëmton dhe ajo humbet. Kështu që vlera e saj është shumë e madhe. Nga ana tjetër kemi kërkuar gjithashtu që gërmimet e paligjshme në sajte të futen si nen i veçantë në kodin penal, në mënyrë që të gjitha gërmimet që individ të caktuar bëjnë për të vjedhur praktikisht nëpër sajtet e trashëgimisë kulturore të dënohen siç duhet dhe jo duke marrë parasysh duke ju veshur nenet të tjera. Për ta bërë pak më të qartë, ishte rasti i vjedhjes po i gjetjes së individëve që gërmonin në varret e Selcës, varret i lirë të Selcës. Ata individu u akuzuan për dhunim të varreve. Tani në këtë rast nuk shkon në akuza, sepse nuk po dhunojnë varre, domethënë në vetvete varret e individëve, po dhunojnë varret e lirë që janë bosh në këtë rast dhe avokati i tyre do t'i mbronte shumë kollaj, domethënë ata do dilnin të pafajshëm në këtë drejtim. Është tjetër nëse ti thua që ata po gërmojnë në një sajt të trashëgimisë kulturore. Në këtë rast ata dënohen pikërisht sepse kanë dëmtuar trashëgimin kulturor. Nuk e di nëse jam e qartë në diferencimin që duhet të bëj. Prandaj edhe kjo që të kthehem tek shpreha që jo, domethënë ne i kemi ligjet por nuk zbatohen. Jo, shumë gjëra ne nuk i kemi. Fakti që një ligj është aty, që ai të bëhet i zbatueshëm, duhet të ketë akte nënligjore, që shumë shpesh ne kemi ligjin, siç është rasti i ligjit të kulturës, por nuk kemi aktet nënligjore që e vën këtë ligj në zbatim. Dhe
ngelemi po prapë tek ajo që njerëzit e quajnë teori, por që në fakt nuk është teori, sepse pa këto akte në ligjore, një ligj është i pazbetueshëm sa do i bukur të jetë atje në fushë. Prandaj ne po punojmë në këtë drejtim dhe po punojmë në drejtim të ndryshimit të gjërave. Është shumë e rëndësishme fakti që në takimin që ne kemi pasur në dhjetor me Ministrinë e Drejtësisë na u tha që sugjerimet tona janë përfshirë në 13 nene të kodit të ri penal, por këtë do ta shohim kur të miratohet kodi i ri penal, se sa i suksesshëm ai ka qenë. Gjithsesi, fakti që ne sot vazhdojmë të na bashkohen organizatat të shoqërisë civile, mund të themi që është rritur pak besimi në punën që po bëhet për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore. Për të ardhmen, pretendojmë të ecim në të njëjtat hapa. Do thotë të ndërmarrim po prap aksione që janë për të mbrojtur trashëgiminë kulturore. Vetë projekti në vetvete është për fuqizimin e shoqërisë civile dhe përjedhoj, domethënë edhe fokusi jonë është po aty, sidomos tek organizatat e shoqërisë civile. Më duhet ta përmend që kur flitet për organizatat e shoqërisë civile që janë të fokusuara në kulturë, ato janë të tërësisht të dobta, krahasuar edhe me organizatat e tjera të shoqërisë civile në Shqipëri. Kështu që ne si projekt dhe si organizatë do hapim së shpejti edhe thirrjen për organizatat e shoqërisë civile në mënyrë që të punojnë drejt aksioneve për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore. Dhe shpresoj të jetë një mundësi edhe për organizatat në Shqipëri, një mundësi më e mirë sepse është një mbështetje financiare në këtë rast, në mënyrë që edhe ato të promovojnë dhe të punojnë kundrejt mbrojtjes së trashëgimisë kulturore në vend. Falenderoj që ishe pjesë e këtij podcasti sot, ishte vërtet kënaqësi. Faleminderit për ftesën më një. Bashkë do të shihemi në episodin e radhës të podcastit tonë. Deri atëherë, mirë u takofshim.